Kosova nuk është përfshirë në programin e Europës Digitale, vlerët të cilit të shafro 7.5 miliard euro. Pjesë e këtij raporti janë 5 vendet e Ballkanit Perëndimor, por jo edhe Kosova. Nga sot Shqipëria do të jetë pjesë e programit Europës Digitale, kështu ka njoftuar kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në llogarinë e tij në Facebook. Sot me firmosjen e marrëveshjes në Bruksel, Shqipëria, Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi do të jenë pjesë e Europës Digitale, ku qytetarët, bizneset, institucionet publike do të kenë mundësinë të aplikojnë në programin e rifinancues të BE-s, prej gati 7.5 miliard euro. Sipas kësaj agjenda digitale, e cila është një nga shtyllat kryesore të qeverisë shqiptare, tashmë do të mbështetet edhe nga programet e Bashkimit Evropian. Zëvendës kryeministri i Polonisë njoftoi planet e qeverisë për të përforcuar kufirin e saj lindor për shkak të pranisë së grupit paraushtarak rus Wagner në Bielorusi. Pas takimit të Komitetit të Sigurisë, zëvendës kryeministri, i cili është gjithashtu kreu i Partisë Polake në Pushtet Ligjit dhe Drejtësi, ta se në vendin fshim mund të ketë deri në 8.000 luftëtar të Wagnerit, duke u nisur nga kjo morën vendim të forcojë mbrojtjen e kufirit lindor të Polonisë. Ai theksoi se masa do të përfshin përforcimin e forcave polake të stacionuara pranë kufirit dhe ndërtimit të barrierave në rajon. Zëvendës kryeministri tha se prania e grupit mercenar në Bielorusi është rrezik jo vetëm për Ukrainën, por edhe për vendet fshinje si Lituania dhe Polonia. Ai tha se prania e grupit Wagner në Bielorusi mund të sinjalizojë një fazë të re të luftës hibride. Themeluesi i kompanisë private të sigurisë Prigozhin akuzoi ushtrinë ruse për kryer një insult ndaj Wagnerit dhe kërcënoi me hakmarrje. Javës së kaluar, moneda europiane ka vazhduar trendi që ka ndjekur pothuajse gjatë këtij viti. 1 euro po këmbehet tashmë me 106.4 lek, nga 107.6 që ishte kursi në fundjavë duke u vlerësuar. Me 0.30 lek, pikën më të ulët e euro arriti në 9 qershor duke u këmbyrë me 105.62 lek, ndërkohë dollari vjen të këmbehet poshtë kufirit të 100 lekve. Monella amerikane gjithsesi u forcua në krahasim me fundjavën duke u këmbyrë me 98.15 lek, pra 0.35 lek më shumë se një ditë më parë. Bumi i turizmit është një nga faktorët kryesorë që euro, sidomos gjatë sezonit maj-shtator, ka një tendencë për të zhvlerësuar për shkak të prurjes së lartë. Por monela europiane vjen të ketë një trend negativ që nga shtatori i vitit të kaluar, kur këmbehej me 120 lek. Sipas Bankës së Shqipërisë, vendi ynë ka përmirësuar pozicionin e jashtëm tregtar, ndërsa flet për rritjen e investimeve dhe përmirësimin e deficitit korrent. Edhe pse Banka Europiane ka rritur normën e interesit sërish në 3.5%, duket kështu nga kjo nivelet më të larta që nga viti 2011, kjo nuk ka sjell forcim të saj në tregun e brendshëm. Shqipëria është vendi më bujqësor i Europës. Ky sektor kontribuon në gati 20% të ekonomisë që është më e larta në Europë. E dyta është Kosova me rreth 11%, ndërsa mesatarja e Bashkimit Evropian është 2-3%. Shqipëria varet nga importet për një pjesë të madhe të produkteve të saj, teksa bujqësia e copëzuar dhe e pamekanizuar nuk e mundson arritjen e ekonomisë së shkallës. Nuk është zhvilluar as industria përpunuese dhe as ajo bio, që do të jepin vlerë të shtuar sektorit. Përkundrazi, të dhënat e fundit e Eurostat treguan se Shqipëria ishte fundi në Europë për sipërfaqen organike në raport me atë totale, me vetëm 0.09% nga 9.9% që është mesatarja europiane. Politikat orientuese të viteve të fundit, pavarësisht shtimit të subvencioneve, nuk kanë arritur që të rrisin konkurrueshmërinë e sektorit, sidomos agropërpunimit. Për shembull, industria e qumshtit është tërësisht e dorëzuar, duke prodhuar produkte që janë më të shtrenjta se më shumë shtetet e Europës, duke u hapur rrugën importeve. Ndërsa ka çeluar në bujqësinë formale, shumë zona kanë shkëlqyer në atë informale. Prej vite Shqipëria ka qenë një prej pikave të nxehta që përmendej në raportet e institucioneve ndërkombëtare si një kultivues i madh i kanabisit. Ndonëse ky biznes solli shumë para në ekonomi, sidomos pas vitit 2016, efektet e tij nuk ishin pozitive në zhvillimin e qëndrueshëm të ekonomisë. Vendimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për të shpallur terroristë organizatat inekzistente, mbrojtja civile dhe Brigada e Veriut është pjesë e planit të regjimit të tij për të krijuar një armik imagjinar dhe virtual për të justifikuar vazhdimin e terrorit politik që ai dhe forca e tij speciale bëjnë në veritë Kosovës përmes arrestimeve të pabaza të serbëve të pafajshëm, keq trajtimi dhe friksimi të qytetarëve. Kështu thuhet në një reagim nga lista serbska. Sigur do mos ishte i rrezikshëm këto veprime të Kurtit, zveçrës dhe ministrave të tjerë të Prishtinës, do të ishte qesharak, por planet që rezultojnë nga ky vendim tregojnë se në vend të depërshkallëzimit, kryeministri i Kosovës po planifikon përshkallëzim të mëtejshëm, represion dhe fuqizim të parapolicisë, vazhdon më tej deklarata. Një ditë më parë, qeveria e Kosovës ka shpallur organizata terroriste mbrojtjen civile dhe Brigadën e Veriut. Kryeministri Albin Kurti tha se këto organizata përfaqësojnë një kërcënim serioz dhe të drejtpërdrejtë për sigurinë dhe rendin kushtetues të Kosovës. Nga ana tjetër, ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zveçla u shpreh se këto dy organizata po kryejnë aksione të drejtpërdrejta terroriste kundër Kosovës.
Një 18 vjeçar është vënë në pranga pasi shiste në lokalet e plazhit të Golemit drog të llojit kokainë dhe ekstazi. Bëhet fjalë për Marcel Rusin. Banues në Korç, të cilët dje u gjetën me vete kanabis dhe ekstazi të ndara në doza të gatshme për shitje. Por sipas policisë së Durrësit, Rusi shiste kokainë, ekstazi, kanabis dhe tableta të lëndëve narkotike. Gjatë kontrollëve nga ana e policisë, 18 vjeçarit u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Sasi të lëndëve narkotike kokainë, kanabis sativa dhe ekstazi të ndarë në doza të gatshme për shitje, dhe një shumë dollarë është dyshuar e përfituar nga kjo veprimtari kriminale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet e mëtejshme. Nena Adarashiq, ministër për komunitete dhe kthim në qeverinë e Albin Kurtit, ka frikë se si do të përcaktohet se kush është dhe kush nuk është antari mbrojtjes civile apo brigadës Veriut, dy organizata këto që qeveria i shpalli terroriste më 29 qershor. Ai tha se vendimi është votuar në pikën të ndryshme, pra nuk ishte asnjë dokumentacion shoqërues për të ditur më shumë për të. Gjithashtu ai beson se ky vendim ka qenë i nxituar dhe shpreson se nuk do të ketë pasoja për mbijetesën e serbëve në veri të Kosovës, të cilët, si u shpreh ai, largohen çdo ditë për shkak të pasigurisë. Rashiq u deklarua se kohët e fundit ka patur shumë turbulenca në veri dhe gjithë kjo kontribuon në panikun e serbëve që banojnë atje. Mendoj se në përgjithësi ishte një vendim i gabuar që në asnjë mënyrë nuk do të kontribuojë në atë që ne duam, paqtimin dhe një marrëveshje që do të mund të jetë gjithëpërfshirëse. Efekti në fakt është i kundërt, vetëm sa i vështirëson qëllimet, tha Nena Rashiq. Albin Kurti nuk është problemi kryesor në dialogun me Prishtinën, por Beogradi. Kështu deklaroi Sonja Biserko, kryetare e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njerëzit në Serbi, për qendrën mediale të Beogradit. Ajo tha se Beogradi beson se Kurti po i provokon dhe për mendimin e saj ky nuk është provokim, por ai thjesht u përpoq të zbatojë disa gjëra për të cilat tashmë është rënë dakord. Kjo do të thotë se Beogradi ka shpalosur qëllimet e tij deri në fund, pasi nuk ka farë si synon të hyjë në atë dialog. Dhe ende mban gjallë qëndrimin e ndarjes së Kosovës, tha Biserko, duke shtuar se kjo duket qartë nga të gjitha reagimet dhe sjelljet e fundit të Beogradit. Sipas saj, kjo vërehet edhe nga ngritja e ushtrisë në një nivel më të lartë të gatishmërisë. Biserko tha se problemi me asociacionin nuk është se nuk mund të jetë hapi i parë, sepse Kosova nuk ka garanti se do të ndodhë hapi i dytë, pra njohja e Kosovës nga Serbia. Kryetaria e Komitetit të Helsinkit u shpreh se serbët në Kosovë janë pengjët më të mëdha në këtë histori, sepse politika e Beogradit është drejtuar kundër interesave të tyre. Sepse për fat të keq nuk e ka lirinë e zgjedhjes. Qeveria e Kosovës ka vendosur që mbrojtjen civile dhe brigadën e Veriut të shpallë organizata terroriste. Analisti politik serb Dušan Janić beson se ky është një vendim politik. Përgjigjja më e keqe e mundshme e cila mund të çojë në një dekret që do të vendosë në gjendje speciale policore dhe do të provokojë demonstrata të reja dhe arrestime të serbëve. Ai beson se incidentet në fundit në Veri vështirëse mund të vijnë në aktin e terrorizmit. Por edhe se Uleksi dhe Kfori nuk e kanë përkrahur miratimin e një vendimi të tillë nga qeveria e Kosovës dhe pret një përgjigje të ashpër, analisti Janić pretendon se ky është një vendim politik dhe se do të shohim nëse është e mundur që vendimet politike të kthehen në ligj. Ai ka thënë se kjo është një barrë e madhe për kuvendin e Kosovës dhe publikën e Kosovës. Nëse ka dashur të bëjë vetvrasje politike, nuk duhet të përfshinte parlamentin, theksoi Janić. SBA-ja qysh në vitin 2022 ka paralajmëruar se do të zgjidhet problemi i strukturave parapolicore, atë kohë askush nuk i ka përmendur ata si terrorist, ka thënë Janić, teksa dhe shtoi. Le të presim, jam i sigur se përgjigjet do të jetë ashpër. Për sa i përket besueshmërisë së NATO-s, Kforit dhe Uleksit, kjo është një goditje drejt për drejt mbi ta. Pas SBA-s dhe Gjermania është deklaruar në lidhje me shpalljen e dy organizatave serbe si organizata terroriste nga qeveria e Republikës së Kosovës. Zyra përshtype e ambasadës së Gjermanisë në Prishtinë ka thënë se vendimi është marrë pa koordinimin me Gjermaninë. Madje thuhet se as ambasada gjermane nuk është informuar për këtë veprim të qeverisë paraprakisht. Duke qenë dëshmitar të krizës aktuale në komunat veriore të vendit, një koordinim i afërt me partnerët ndërkombëtar do të kishte qenë i dobishëm, thuhet në një reagim të ambasadës, duke theksuar se është e rëndësishme që çdo vendim i këtij lloji duhet të respektojë ligjet përkatëse dhe parimin e proporcionalitetit. Ritheksojmë, thot ambasada, thirrjen tonë për qeverinë e Kosovës që të përmbahet nga çdo veprim i njëanshëm që mund të përshkallëzojë mëtej situatën në komunat veriore.
Liderët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian bën thirrje për shtensionim të menjëhershëm të situatës në veri të Kosovës, ndërsa paralajmëruan pasoja në rast të dështimit. Në përfundim të takimit dyditor në Bruksel, Këshilli Evropian thekson se zgjidhja e problemeve duhet bërë në bazë të rekomandimit të 3 qershorit të Bashkimit Evropian, që përfshin pezullimin operacioneve policore, qytetarët e komunave të kryejnë përkohësisht detyrat e tyre në objekte të tjera, shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme dhe pjesëmarrjen e serbëve të Kosovës në to. Këshilli thekson se palët duhet të vazhdojnë dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja, zbatimin e shpejtë të marrëveshjes së normalizimit, si dhe zbatimit të saj. Kjo përfshin edhe themelimin e stacionit apo bashkësisë të komunave me shumicë serbe, thuhet në tekstin përfundimtar. Masat parashojnë pezullimin e të gjitha grupeve punuese për marrëveshjen e stabilizimit asociimit, pezullimin e financimit të programeve të Bashkimit Evropian, mosmiratimin e projekteve nga Fondi për Investime në Ballkanin Perëndimor, si dhe pezullimin e takimeve në nivele politike. Autoritetet në Kosovë thanë sot se masat të tilla janë të panevojshme dhe përcjellin mesazh të rrezikshëm. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka thënë se kryeministri Albin Kurti po izolon Kosovën duke i sillë si dhurat edhe sanksione nga aleatët kryesor, teksa edhe po keq qeverisë vendin duke vështirësuar mirëqenien dhe jetën e qytetarëve. Kjo sipas tij vjen si pasojë një qeveri aventuriere, e cila ka zgjedhur konfrontimin me aleatët pas dështimit në çdo sektor përmes inkompetencës. Me veprimet e tij Albin Kurti i papërgjegjshëm po e vendos Kosovën në hartën e vendeve të sankcionuara, ku nga Europa bëjnë pjesë vetëm Rusia, Bielorusia, Moldavia dhe Republika Srpska, ka deklaruar Krasniqi teksa dhe ka shtuar. Qytetarët ka nevojë për qartësi në këtë kohë konfuzioni, por një gjë është e qartë si drita e diellit. Kosova nuk mund të mbetet peng i tekave të Albin Kurtit. Qeveria e Kosovës nuk është konsultuar me aleatët ndërkombëtar të saj për shpalljen e mbrojtjes civile dhe Brigadës së Veriut si organizata terroriste. Ambasada e Mbretërisë së Bashkuar tha se qeveria e Kosovës nuk është koordinuar as me Londrën, për sa i përket shpalljes së dy formacioneve ilegale në veri si organizata terroriste. Gjithashtu edhe Shtetet e Bashkuara dhe Gjermania thanë të premten se nuk janë koordinuar nga qeveria e Kosovës për vendimin. Më 29 qershor, qeveria e Kosovës i shpalli mbrojtjen civile dhe Brigadat e Veriut organizata terroriste. Kryeministri Albin Kurti tha se gjatë arsyetimit të vendimit, këto dy organizata paraqesin kërcënim serioz edhe të drejtë për drejtë për rendin kushtetues dhe sigurinë në Kosovë.